në gjumë të ujit, ashtë i pe kemë problem. Kena shumë respekt për Ministrin e Drejtësisë, po në këtë raft skandaloz. Jo, nuk është skandaloz, heq është, shiko se duhet me i pobre dhe tjera, që ka probleme, janë të trajshtueshme. Masive probleme. Janë të trajshtueshme. Është vërtit, ajo që përthot, hoti, e më duke dhe Albirti përmendi, që Kosova ka kornizë ligjore që e trajton pasurin e paleqme. Ama, kanë pas gjitha këto shtetet që i kanë prezentu edhe këto mitë. Kanë pas shumë, kanë pasim civilin vështë 7 vende dikon që aplikojnë në metotet. Po, përfshi Irlandën, Afrika, disa vende që kanë pas problemet të njështë. Shtatën, Shqipnia, ko që dhe ka dhe, shiko, pjesërisht, mas ne ka dhe Italia. Në specifikume, ka dhe Italia. Apo, për shumë, shëbëat për shkë, njerëzët përfshim narkotik. Jo, do me thonë, momente kur kalën, për shamull, prej penole në civile, ka shumë shtete pastaj. Me thonë, legislacion ekskluzivisht civil në konfiskim pasurive, ka është e vërtet janë pisa, 3, 4, 7, 5. Por, momente kur kërkuhet nevuja e një konfiskimit civil, edhe kur ka vepre penole, sepse një pasurie caktuar është pamëshme që është transferu, dikon, është pamëshme me u provu me vepre penole, ka. Ka në Bulgari, për shamull, pikrisht kjoj opinione ishte për këtë momentin që kaluhet në civile. Por, që vëdu me thonë, edhe konventa e Kombët Bashkume kundër korupcionit, edhe konventa se e ka një titull ma të komplikum kjo, Komisioni Evropian për konfiskimin e asejteve. Money laundering. Të gjitha, po, pikrisht, të gjitha paka shumë, si tush, i kanë motivu shtetet me kryu legislacion të tilë. Pse? Sepse kemi të bëjmë me një qasje tërsisht të rej në mënyrën që shtrajtuhet rasti. Deri sa në qështjet penale, kërkohet dëshimi bazuar për të anisur një rast. Edhe pa u përmbush këtë kusht që është prag shumë i nalt. është prag shumë i nalt, është e pamunshme, sepse ki të bësh me marrjen e lirisë e personit. Jo pasurisë, penalizimin e personit. Edhe prandaj pragu shumë i nalt. Në këtë rast, nuk penalizohet, por objektiv është pasuria. Shiko, njeri e hu pasurin edhe të lujt komora, edhe mundet me vazhdu jeta e ti. Ajo është zgjedhje e lirisë, jo arbitraritet. E vërtet, s'po flasë për arbitraritet. Po trajton shumë seriozisht. Jo, jo. Edhe prona shumë e rëndësishme njeri. O shumë e rëndësishme. Po së është jeta e njeriut. Po së është jeta e njeriut. Na po e trajtuim, unë po e shofë në përdebate. Ti po dhe s'ka lidhe nëse ta marim gabimit. Ja, asë një është se kush jam e. Asë një edhe konkluzurve t'i këto. Nëse i bënë për shumë t'i një agjensit, komisarëve politikë. Edhe shkoni jam e pasunin njerëzve. Pse është mendu që në rastin e pasurisë të ketë një barazim të probabiliteteve, gjithkon është kja, e jo dyshimi bazuar. Nuk përshpikon në këta burë. Kjo është qështu, këto ligje, paka shumë këtë kushtë e kërkojnë. Barazimin e probabiliteteve, sepse kemi të bëjmë me pasuri. Parimisht i ka fojnë. Po pra, tri parime të një, përshmeria, proporcionalitet. Po i shkëra me dalë të rasti, edhe të konteksti, qinin posta me lojë. Edhe konteksti, edhe rasti, edhe që kanë botë dynjeja për këtë rast. Për këtë situatë. Dynjeja e ka botë që ato që e kemi puna. Kur të regatë që ka botë dynjeja. Barazimi probabiliteteve. Kalimi borës pruvës. Shiko, nuk ka rast në vej prape nole që pruva, bora pruvës i kalën personit. Ju, duhet shteti me provu fajsin në rastë të penole. Kurse këtu i kalën pruva. Sepse janë, si me thonë, këtu, si me thonë, pragu i përgaditjes e rastit, ka ra në vetëm barazim të probabilitetit. Që do me thonë? Sa ka gjasa Jusufi me pas një pasoni të lishme, ash ka gjasa me pas të palishme. Edhe, pra ndaj hynë në proces të provimit, të sjedhjes e evidencave, për me provu që kjo pasurin jeshtë.